fazën çerek finale të Ridibit. Tashmë kemi zbuluar se cilat janë 8 skuadrat që kanë kaluar në këtë fazë dhe do ta hapim sot pikërisht ditën e çerek finaleve me 2 shkollat që janë kualifikuar, Naim Frashi nga Durrësi dhe Sami Frashi nga Tirana. Pra do të kemi një debat midis vëllezërve Frashi. E thënë ndryshe, s'kemi shumë publik këtu, po unë dua një duar tërheqje nga të dy anëtarët e skuadrave. Me pa humbur kohë, duke qenë se jemi dhe pak me vonesë nga orari i përcaktuar për të filluar debatin, dua të prezantoj për ju jurin që do të bëjë vlerësimin sot, Angela Gjaka, ish Ridi Bejtse, i themi neve ndryshe, por edhe një nga elementet më të mirë që kanë dalë nga Ridi Bejt, sot në profesionin e juristes. Faleminderit Angela që na e bashkuar sot në këtë debat. Ligjet Madhi, tashmë e njihni atë, është e panevojshme ta prezantoj, i mirënjohur për të gjithë të rinjt, aktivist i njohur, i shoqërisë civile dhe më tutje. Milva Ribaj, në profesion juriste, pjesë e organizatës Liburnetik. Faleminderit që jeni me ne. Do fillojmë debatin e parë, debatin e skuadrave, ku të 8 anëtarët, sikurse përsërisim në çdo debat, do të kenë të drejtën e fjalës për të diskutuar mbi temën moda e qëndrueshme, mit apo zgjidhje reale për mjedisin dhe ekonominë qarkulluese. Kjo është tema, do të bëjmë tani ndarjen e qëndrimeve që do të mbajnë dy skuadrat, kështu që do të vi Bleonda për të bërë përzgjedhjen e qëndrimit në këtë debat të parë dhe pastaj në debatin e dytë do të ketë të drejtën Gentiani. Fillojmë, bëhemi gati tani për debatin e parë, debatin e skuadrave. Do të fillojë skuadra që mbajnë qëndrimin pro, Naim Frashi, do të pasohet pastaj nga Sami Frashi që mbajnë qëndrimin kundër. Ju lutem do ta ngrini pak zërin se edhe koha nuk është në favorin tonë, kështu që do duam që t'ju dëgjojmë gjithë secilin nga ju. Mund të filloni. Sukses. Përshëndetje, mirë sa koloria, pra ne grupi jon ban qëndrimin pro. Unë do të thoja se moda e qëndrueshme është një alternativë e cila çon në reduktimin e ndotjes mjedisore dhe promovimin e etikës në industrinë e veshjeve. Gjithashtu doja të përmendja se industria e veshjes është ndotja më e madhe në botë për shkak të prodhimit masiv për konsum të shpejtë që ajo ka, duke çuar në ndotjen e ujit, ajrit dhe faktorëve të tjerë mjedisor. Krahasuar me të, moda e qëndrueshme e veshjeve fokusohet në prodhimin e produkteve natyrore, ripërdorim dhe prodhim etik, duke i dhënë përparësi ndikimit ekologjik, cilësisë përpara sasisë. Madje, sipas Organizatës së Kombeve të Bashkuara, industria e veshjeve kontribon me 10% në emitimin e karbonit dhe gjithashtu është konsumatori i dytë më i madh i ujit në botë. Pra, a nuk mendoni se kalimi në modë të qëndrueshme do të reduktonte ndjeshëm këto vlera? Faleminderit. Atëherë përshëndetje, qëndruesare të nove, jam folësa e parë gjimnazit Sami Frashëri dhe mbaj qëndrimin kundër. Po unë mendoj që moda e qëndrueshme do të ishte një zgjidhje, ama nëse ajo do të bëhej realitet. Dhe neve i mëshojmë faktin se ajo në fund të ditës mbetet një mit. Juve përmendën se ajo do të ishte zgjidhje duke promovuar etikën në industri dhe ashtu parimin e 3R-ve, ama kjo realisht nuk ndodh. Pse? Kjo lidhet pikërisht me argumentin tim, të cilin unë do ta shtjelloj pikërisht tani. Sipas një burimi të Vogue Magazine në vitin 2021, neve shohim dukshëm se mungimi i ndërgjegjësimit mungon. Konkretisht, sipas statistikave, se më shumë se 60% e njerëzve shprehin dëshirën se duan të bëjnë blerje të qëndrueshme, ama vetëm 15% e tyre realisht të bëjnë këtë. Shohim se vetëm një çarek po tregon përgjegjësi këtu. Pra, realiteti ndryshon nga ajo që neve dëshirojmë. Këtu kemi një hendek të theksuar midis teorisë dhe praktikës. Jo vetëm kjo, por një shprehje e rëndësishme që vlen të përmendet është ajo e filozofit Immanuel Kant, i cili thotë: "Vepro në atë mënyrë që do dojë të trajtojë njerëzimin." Pikërisht si qëllim dhe kur vetëm si një mjet. Dhe kjo është ajo që duhet bëjmë neve me natyrën. Jo për përfitimin tonë, po ama të shikojmë atë në një pamje më të gjerë. Faleminderit. Përshëndetje, Irsa Vira, faleminderit për argumentin e parashtruar, por do doja që të ktheja përgjigje duke thënë se ne kemi fuqinë ta bëjmë realitet, nëse vendosim që mjedisi të jetë parsorë dhe të jetë më i rëndësishmi atëherë.
Do të rikthem argumentin tim ku thotë se moda e qëndrueshme është një faktor kritik për sa i përket reduktimit të ndotjes nga mikroplastika, duke marrë parasysh këto shifra alarmante ku vlen të theksojmë se 20 deri në 30% e mikrofibrave plastike vijnë si pasojë e veshjeve sintetike. Dhe ku sipas organizatës EcoThes 500.000 ton mikroplastik derdhen në oqeanet çdo vit, ekuivalente me 5 miliard shishe plastike të dëmshme për mjedisin gjallësa dhe jo vetëm. Rrjedhimisht me praktikimin e qëndrueshmërisë do të përdorni mikrofibra natyrore si leshi, pambuku apo tencel, të cilat arrin të dekompozohen në mënyrë të natyrshme pa shkaktuar ndotjen. Faleminderit. Përshëndetje, jam Mustafa Raj Sami Frashi. Ju falenderoj për argumentin e dhënë, por do të duhet ta kundërshtojmë, sepse ju përmendët që moda e qëndrueshme redukton ndotjen nga mikroplastika. Por duhet ju përmend faktin se jo vetëm mikroplastika, por ka dhe shumë ndotje të tjera të cilat shkaktohen nga implementimi i modës së qëndrueshme në ekonominë që ndodhen momentalisht. Dhe rrjedhimisht ka tek argumenti im, ku parashtrohet fakti se moda e qëndrueshme nuk është zgjidhje për ekonominë qarkulluese, për shkak të kostës së lartë për konsumatorin mesatar. Që të jetë funksionale, ekonomia qarkulluese kërkon akses të barabartë dhe shtrihje masive të praktikave të qëndrueshmërisë. Ndërkohë që realiteti është që veshjet, sipas parimit të modës së qëndrueshme, rezultojnë 200 deri në 400% më të shtrenjta se ato konvencionale sipas Cambridge. Dhe sipas Eurostat, vetëm 17% e qytetarëve të BE-s munden të përballojnë këto. A është kjo një përpjekje sinqert për të shpëtuar planetin apo një teatër i ndërgjegjes së pastër ku hyrja është e rezervuar vetëm për elitën? Faleminderit. Atëherë, përshëndetje, Albion Qela. Si fillim dua të falenderoj parafolësin për argumentin, mirë po një argument që doja të sjell në vëmendje është që moda e qëndrueshme si zgjidhje do ndikonte shumë në përmirësimin e kushteve të punës. Moda e qëndrueshme promovon standarde të larta etike dhe sociale, me qëllim eliminimin e faktorëve si punësimin në kushte të rënda, punën e fëmijëve dhe pagat e ulta. Nga ana tjetër, industria tradicionale e modës, sipas Ethical Trading Initiative, është përballur me rreth 75 milion raporte punojësish që punonin në kushte të rrezikshme në 5 vitet e fundit në mbar botën. Moda e qëndrueshme që ka në themelet e saj respektimin e punonjësve. Shembull kemi kompani si Patagonia ose Eileen Fisher, të dyja me kontrata dhe raporte që vërtetojnë respektimin e të drejtave të punonjësve dhe pagat sipas standardeve normale. Kjo vetëm ndihmon punonjësin, por dhe krijon besnikëri te konsumatorët që do të preferonin të blenin nga një kompani që i trajton punonjësit e tij me respekt. Rritja e modës së qëndrueshme ndihmon dhe shtetet në zhvillim e sipër të përfitojnë jo vetëm rritje ekonomike, por dhe mirëqenie sociale. Pra, moda e qëndrueshme është një zgjidhje konkrete nga e cila përfitojnë njerëzit e mjedisit së bashku duke krijuar një ekonomi qarkulluese. Faleminderit. Përshëndetje gjithë, që më Kentian Berisha ka gjimnazit Sami Frashëri. Parimisht doja ta falenderoj Albioni për argumentet që përsolli, por duhet ta kundërshtoj nisur nga fakti që përmendni se moda e qëndrueshme ka një ndikim kryesisht në vendet e punës apo kushtet e punës që ju rakordojnë tyre të rinjve apo edhe individëve të punësuar, por milioni të pyes se a janë të fëmijë sërish ata që do të përballen me kushtet negative të punës nëse implementohet moda e qëndrueshme, për shembull të fëmijë që punojnë në miniera apo fenomeni child labor që tashmë është për mjaft problematik në kohët e sotme, dhe po ata që do të humbin në një kohë, si keni për të thënë për këtë kategori, dhe gjithashtu doja të përmendje një argument tjetër që e kundërshton këtë tezë nga ana jon, fakti që metoda dhe praktikat e riciklimit për modën qëndrueshme janë konkretisht komplekse, të vështira, të kushtueshme dhe shpeshherë të pasbatueshme, që ka përbëjnë atë më shumë si një mit sa zgjidhje reale. Konkretisht e referojmë studimit të Ellen MacArthur Foundation në 2004, se cili thotë se për një ekonomi të re tekstilesh, vetëm 1% e veshjeve të grumbulluara globalisht për riciklim arritën të ricikloheshin, ndërkohë që pjesa tjetër prej 99% nuk ricikluan dot, pikërisht për faktin se këto praktika të riciklimi janë të kushtueshme dhe infrastruktura e pamjaftueshme. Faleminderit. Unë që kam dëgjuar, ju falenderoj për argumentin tuaj, por më duhet të kundërshtoj. Si fillim ju përmendët minierat, fëmijët nuk punojnë në miniera, më lejoni t'ju them këtë, dhe produktet që vijnë nga minierat nuk përfshihen drejt për drejt në modën e qëndrueshme. Dua të shtoj që moda e qëndrueshme është një mjet komunikimi i gjallë që ndikon brezin e ri të mendojnë në mënyrë sistematike, të konsumojnë në mënyrë të ndërgjegjshme dhe të shohin për te etiketës. Shkollat mund të flasin sa të duan për ekologji dhe qëndrueshmëri, por realiteti është që të rinjt sot mësojnë shumë nga rrjetet sociale sesa nga tekstet shkollore. Kur një influencer promovon veshje etike të riciklueshme dhe pse jo të prodhuara lokalisht, ai jo vetëm na tregon një garderobë që por gjithashtu do ta nxjisë një paradigmë të konsumit
në shoqëri e cila në shoqërinë e sotme e cila vdes për të imituar, nuk do jetë vetëm stil, por do të jetë gjithashtu edhe një ndryshim kulturor. Sipas një studimi të Fashion Resolution në vitin 2021, i cili është një vit që përmendi dhe forcajuar numër 1 për të rinj që nuk kanë interes në modën e qëndrueshme, në të njëjtin vit u zbulua që 70% e të rinjve kishin më shumë gjasa të blinin nga marka që tregojnë transparencë, ndikimet midisore. Për ta, moda e qëndrueshme nuk është mit, por është një instrument pedagogjik me prind të bukur. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje, që Vjosa Pata nga Gjimnazia Sami Frashi, vlerësoj parafolsin për argumentin e dhënë, por fatkeqësisht do të duhet ta kundërshtoj. Është vërtet që të rinjt kanë një interes të madh për sa i përket rrjeteve sociale të marrin informacione për trendet e fundit të modës, por nga ana tjetër të rinjt duhet të theksojmë se janë një nga gruponshat më të lehtësisht të manipulueshme dhe që bëjnë më pak punë kërkimor për sa i përket dhe greenwashing, që është një fenomen shumë i përhapur për sa i përket industrisë së modës qëndrueshme. Ka lë këto të argumenti im se moda e qëndrueshme nuk mund të përmbushë kërkesat e konsumatorëve për sa i përket çmimeve të ulta, besueshmërisë së markave dhe ndjekjeve të trendeve. Pasi në vitet e fundit vërtet shohim një rritje të kërkesë për sa i përket produkteve të gjelbërta. Por sërish shumica e konsumit vazhdon të jetë konvencional, pasi sipas Global Market Insights në 2023, 23% e konsumit në Bashkimin Evropian ishte i qëndrueshëm, sa që 7% vazhdonte të ishte konvencional. Marrim shembullin se në moment që ne blejmë një fustan nga një prodhues zinxhir i madh, ai mund të kushtojë mesatarisht 25 euro, që është për shembull Zara, dhe vjen me koleksione të reja çdo javë. Nga ana tjetër, të blesh nga një prodhues i qëndrueshëm kushton 80 deri në 120 euro dhe nuk vjen me koleksione të reja, që do të thotë se nuk ka interes konsumator për të bler këto produkte. Faleminderit. Përshëndetje, Clarisa Troshku, unë e vlerësoj shumë mendimin tuaj dhe opinionin, por më lejo të them që realisht ka kosto, por reduktimi i prodhimit të produkteve është një qasje shumë e fuqishme drejt eliminimit të mbetjeve dhe kështu përqafojmë ekonominë qarkulluese. Pra, ne ndihmojmë në riprodhimin e sa më pak produkteve, duke u fokusuar kështu jo tek sasia, por tek cilësia. Kjo ka rëndësi. Pra, blerja e veshjeve të qëndrueshme bën që drejtohemi tek ato produkte të cilat mund të riciklohen dhe të ripërdohen jo vetëm një herë, pra nuk duhet të ndjekim atë trinomin merr, përdor dhe hedh. Në këtë mënyrë i jep konsumatorit pra një përgjegjësi dhe i mëson atij një kulturë pra që të ketë mbledhje me këtë zhvendosje pra drejt ekonomisë qarkulluese. Dhe gjithashtu, sipas një studimi nga Eurofashion Max në Europë, mbi 60% pra e qytetarëve kanë pohuar faktin se me gjithë blerjet që ato bëjnë, kjo i bën që ato të mos blejnë shpesh dhe me atë produkt ato mund ta përdorin dhe ta riciklojnë her pas here. Ju faleminderit. Përshëndetje, Ester Akitot, falenderoj për argumentin, por më duhet të kundërshtoj. Së pari ne nuk flasim me opinione, por bazohemi tek faktet dhe argumentet. Së ndyti ju përmendët se nuk synoni minimizimin e prodhimit, por synoni përmirësimin dhe cilësimin. Në fakt, në qoftë se vazhdimi i konsumit dhe mbi prodhimi do të jetë në nivelet më të larta, realisht ky sistem që do të ngrihet për riciklimin dhe ripërdorimin, a nuk do të mbingarkohet? Këtu kaloj edhe tek argumenti im, ku promovimi i modës së qëndrueshme çon shpesh në një fenomen të quajtur greenwashing. Çfarë është? Të lash bluzet tona të gjelbërta. Në fakt jo, se bëj shaka, e vërteta është kur industritë hiqen sikur janë miqësore ndaj mjedisit. Kjo çorienton konsumatorin dhe minon thelbin e ekonomisë qarkulluese. Sipas Edi.net në 2024 ne patëm një rritje me 30% të këtij fenomeni. Tregu përballet me një mungesë të thellë transparence, ku i vetmi burim informacioni është emetimi i kategorisë së tretë, ku sipas Clarity në Azi e bëjnë vetëm 41%. Ironikisht atje ndodhen edhe pikërisht industritë më të mëdha të prodhimit masiv në të tërë botën. Dhe ne faleminderit. Përshëndetje, Blonda Galliu, faleminderit për opinionin tuaj. Unë në fakt do doja të ndalesha tek ajo çfarë ju tha që nuk duhet të ndalemi vetëm te cilësia, po patjetër që duhet të ndalemi vetëm te cilësia, sepse nëse do ndalemi vetëm tek prodhimi, do shohim në fakt që problemet vijnë njëra pas tjetrës. Fillimisht, unë do doja të ndalesha te përdorimi i tepërt i ujit. Sipas Gitnex në vitin 2021 u vure se për rrobat e zakonshme përdoreshin deri në 400 ml ujë, ndërkohë që me anë të modës së qëndrueshme ne kemi një minimizim deri në 200 ml ujë. Për më tepër për vazhduar dhe për të mendur dy markat më të famshme, e cila është Levi Strauss & Co, e cila gjithashtu bën të mundur që ngjyrosjen e këtyre rrobave ta bëj me një minimizim të ujit, duke përdorur deri në 20 litra për një bluzë, ndërkohë që nëse do ndodhim me modën e zakonshme do të ishte deri në 55 litra për një bluzë. Dhe për të mendur gjithashtu dhe Stella McCartney, e cila bën të mundur ngjyrosjen me anë të fermentimit dhe katalizatorëve. Pra shohim se shmangim gjithashtu dhe kontaminimin e urave të zeza, duke sjellë një mjedis sa më të pasur,
shkon mbi gjitha duke ndihmuar shëndetin tonë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Dea Hoxha nga Gjimnazi Sami Frashëri, duke falenderuar parafolcen për argumentin e saj, më duhet të kundërshtoj. Është e vërtet ato fakte që ju paraqitet, por a keni menduar ndonjëherë pse ndodhin? Pikërisht për shkak se bizneset nuk i kanë burimet. Më lejoni t'ju drejtoj një pyetje, sa përqind e bizneseve lokale të cilat furnizojnë tregjet tona do të jenë të pamundura nëse do të ndjekin politikat e modës së shndrueshme? Pse? Për shkak se nuk kanë burimet e mjaftueshme financiare dhe njerëzore. Sipas profesoreshës së arteve në Universitetin e Londrës, ajo shpreh se janë pikërisht këto struktura të cilat janë shumë të kushtueshme, të cilat e largojnë prodhuesin nga përdorimi i tyre dhe konsumatorin nga blerja e tyre. Pra bizneset qartësisht kanë shprehur pamundësi të financave dhe pamundësi të burimeve njerëzore për të përballuar të gjitha politikat që ndjek moda e qëndrueshme. Në këto situata ne nuk kemi një ekonomi e cila mund të përballojë, por kemi vetëm disa biznese të cilat do të kthehen si monopol nëse do të funksionojnë me bazë të modës që qëndrueshme dhe parimeve të saj. Ju faleminderit. Përshëndetje, Samantha Bala, faleminderit për argumentin tuaj, por ju keni folur deri tani për kosto. Pa është vërtet më e shtrenjtë të investosh në veshje ekologjike se sa të paguash për trajtimet e smundjeve që sjell kjo ndotje? Tani kthem ka argumenti im. A e dini se edhe xhinset që ne kemi veshur mund vinë nga nafta dhe jo s'po bëj shaka. Rreth 60% e veshjeve përmbajnë fibra sintetike që vijnë nga burime fosile, të cilat përveç se ndotin mjedisin, janë vetë burime të parigjenerueshme. Dhe kur mendojmë për këtë, kuptojmë se sektori i modës ka të bëjë më shumë me klimën se sa me pasarelat. Sipas Gitnex viti 2024, vetëm 7 deri 8% e fibrave të përdorura në mod riciklohen. Dhe këtu hyn në lojë moda e qëndrueshme. Përdorimi i fibrave të ricikluara dhe ripërdorimi i veshjeve zvoglon varësi nga lëndët e para. Shembull konkret kemi markën Veja, e cila ka bashkëpunuar me disa kooperativa riciklimi në Brazil për të transformuar materiale plastike në këpucë ekologjike, duke mbështetur te këtë model qarkullimi. Modeli Viten Bimesh emeton 30% më pak dioksid karboni dhe gjithashtu ul dhe përdorimin e lëndëve të para. Për skeptikët kjo mund duket shumë e bukur për që në vërtet, por në fakt është. Pse vazhdojmë ndjekim trende që zjasin vetëm një javë? Faleminderit. Përshëndetje, quhem Gledi Sajdine, falenderoj Samantha për argumentin e dhënë, por më duhet ta kundërshtoj. Atëherë ju thatë se ndotja është vetëm 10% nga rrobat, po ai 90% si tjetër, ku futet? Atëherë, moda e qëndrueshme sado perfekte që mund duket, ajo nuk vihet zbatim pa mbështetje të fuqishme nga politikat kombëtare dhe ndërkombëtare. Shumë shtete ende nuk e kanë industrinë e modës si prioritet në agjendën e tyre të gjelbërt, duke përfshirë këtu vende si Vietnami, India, madje dhe SBA-ja. Markat vazhdojnë prodhojnë masivisht, duke shfrytzuar në këtë mënyrë mjedisin dhe punëtorët. Kjo fal ligjeve tepër të dobta apo madje dhe inekzistente. Sipas raportit të OKB-s së 2023-shit, moda e qëndrueshme përdoret nga marka vetëm si një mënyrë marketingu, ku pra nuk realizohet vërtet. Pra, pa presion politik dhe rregulla të qarta, a vërtet po bëjmë në një ndryshim në realitet apo thjesht është vetëm një reklam? Faleminderit. Përshëndetje, Kleo Lapi, Gjimnazin e Infrashi, për sa i përket fenomenit greenwashing i cili u cek nga fusha jo nëmër 4 dhe 5, ndonë së ngrit me nota dramatike, unë do t'ju propozoja një zgjidhje reale. Pasaporta digjitale e produktit, ku me anë të QR kodit, konsumatori mund të marrë të dhëna mbi produktin dhe kushtet e prodhimit. Po sigurisht e vetëm greenwashing problemi. Në industrinë e modës si Passport Animal Protector përdoren mbi 430 milion kafsh për lëkurë, lesh dhe gëzof në vetëm një sezon mode. Gjithashtu sipas një ditë burim mbi 100 milion kafsh në vit vriten për gëzof, përfshirë këtu dhelpën, rakunet dhe vizonet, të trajtuara në kushte mizore. Për më tepër, leopardi i bardh, tigri siberian janë vendosur në listën e kuqe të rrezikshdukies. Kjo tregtia luksoze që moda e sponsorizon në mënyrë të heshur. Të ankohesh për modën e qëndrueshme është njësoj si të ankohesh për mushkrit kur e ke cigaren e ndezur në dorë. Për të konkluduar, grupi im nuk po debaton për faktin që moda e qëndrueshme do të zgjidhë çdo krizë ekologjike që ju parashtruat. Po pse jo, një hap drejt saj. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Altea Parlaku dhe jam folësa e fundit e anës kundër. Falenderojmë anën pro për argumentat e dhënë, por ne vazhdojmë të moshojmë fakti që moda e qëndrueshme është thjesht një mit, duke u ribazuar tek argumentat e grupit tim, si kostoja e lartë e metodave dhe praktikave të riciklimit, fenomeni i greenwashing, mosprania e politikave të nevojshme dhe mungesa e ndërgjegjësimit. Të flasësh për modën e qëndrueshme në industrinë tonë është kontradikt në vetvete. Etiketat eko janë thjesht makijazh mbi një industri që jeton nga mbi prodhimi dhe nga dotja pa mas. Ndryshimi është minimal, ndërsa imazhi që është duke u krijuar është thjesht i fryrë. Ku gjendet qëndrueshmëria për sa kohë që një koleksion i ri është i kërkuar çdo muaj? Kjo është ekonomi qarkulluese thjesht në teori. Ndërsa në praktik ndodhet një iluzion i paketuar bukur për qetësuar të ndërgjegjjen e konsumatorit, derisa sistemi ynë të ndryshojë rrënjësisht. Kjo modë e qëndrueshme mbetet thjesht një formë e re e konsumizmit të vjetër. Faleminderit. Faleminderit dy skuadrave. Do të vijojmë me debatin e dytë, debatin e liderave. Në këtë përballje do të kemi Bleondën dhe Gentianin. Përsa i takon një nga temave
spontane që do e zgjedhë Juria. Për zë e mirë. Okay. Mediat sociale mprejnë aftësinë tonë për të qenë social. Është qartë tema? Pra, e përsërisim edhe një herë, mediat sociale mprejnë aftësinë tonë për të qenë social. 7 minuta kohë përgatitor. Më falë. Hajde Gentian. E tregojmë nga kamera. Faleminderit. Tani keni 7 minuta kohë. Fillojmë debatin e dytë, debatin e liderave, me përballje midis Bleondës dhe Gentianit. Përsa i takon temës, mediat sociale mprejnë aftësinë tonë për të qenë social. Pro është Gentiani, kundër do t'jetë Bleonda. Suksese nga 2 minuta për 4 ndërhyrje në total. Përshëndetje edhe një herë të gjithëve. Atëherë në lidhje me rezolutën e parashtroruar nëse mediat sociale mprehin aftësinë tonë për qenë social, unë personalisht besoj se po, ato e mbështesin dhe suportojnë më tej aftësinë tonë për qenë social edhe për të socializuar më qërë. Le të kapemi parimisht tek koncepti apo tek vetë emri që është etiketuar në një farë mënyrë mediave sociale. Quhen sociale për një arsye, sepse një farë mënyrë mundësojnë socializimin atëherë kur nuk është i mundur dhe gjithashtu mprehin aftësinë tonë për qenë social për më qërë. Ndërkohë që mund të përmendi faktin që janë top platforma, të cilat janë në me zhvillime teknologjike aktuale që janë trendi i fundit dhe i momentit, ku mendoni pak ku do të ishte bota pa zhvillime teknologjike të ditëve të sotme. Si mendoni ju, duke qenë se të gjithë ne të rinjt aktualisht zotërojmë më shumë se 5 apo 6 media sociale në celularët apo smartphone-ët tanë. A do të kishim të njëjtin personalitet apo të njëjtat aftësi për të socializuar edhe me individ që nuk i njohim si pa këto media sociale? Me të vërtetë besoj se jo. Nga ana tjetër janë pikërisht platforma të cilat punojnë networku në shkallën më të gjerë. Shka do thotë se nëse ne jemi brenda këtij rrethi shoqëror të ngushtë me anë të mediave sociale, do të jemi potencialin për të socializuar edhe më gjerë, base duke i zhvilluar edhe aftësitë tona komunikuese, dhe pse jo, nëse jemi ndoshta ato individ që filozofia apo psikologjia i konsideron si introvert, mund të zhvillojmë ato aftësi të leadershipit, por edhe më gjerë aftësitë për të socializuar dhe për të qenë një individ i cili pranohet në shoqëri dhe gjithashtu ka potencialin për ta zhvilluar veten më gjerë për nga ana e psikozave sociologjike. Gjithashtu janë pikërisht media sociale, argumenti i rrallës, i cili thotë që promovojnë bashkëpunimin dhe ndërveprimin ndërmjet të rinjve dhe jo vetëm. Janë pikërisht media sociale të cilat për vite me radhë që me evolimin dhe me zbulimin e tyre kanë mundësuar zhvillimin dhe kanë promovuar bashkëpunimin dhe ndërveprimin ndërmjet anëtarëve të ndryshëm të shoqërisë, duke rritur dhe duke sensibilizuar dhe duke kontribuar gjithashtu në fenomenin e globalizmit, i cili është një nga fenomenet më aktuale që po zhvillohet në ditët e sotme. Nga ana tjetër, janë pikërisht media sociale të cilat mbajnë lidhjet përgjatë eksistente dhe gjithashtu në distancat e largëta kur shpeshherë në pamundësi për të komunikuar me ata individ apo familjar të tanë që mund të jenë në vende të ndryshme jashtë shtetit, i bëjnë të mundur. Faleminderit. Atëherë përshëndetje, për të riprezentuar Bleonda Galliu në të cilën e liderit Naim Frashërit. Faleminderit për gjitha argumentet që parashtrove, por unë do doja fillimisht të nisja me shprehjen e famshme të Aristotelit, i cili thotë se njeriu është kafshë politike, kafshë sociale. Fillimisht do doja të ndalesha tek ajo çfarë ju thatë tek termi që përdorin, pra media sociale. Është e vërtetë, termi i tyre është social, po sa e vërtetë është kjo dhe çfarë tregojnë faktet? Në fakt, do të thosha që nëse jam me të vërtetë sociale, atëherë pse kemi depresion? Kryesisht në media sociale ndodh tashmë edhe bullizimi më i madh. Ajo çfarë ne sot e shohim si forma e memeve, në fakt ka kushtuar shumë jetë të fëmijëve. Gjithashtu, do doja të vazhdoja me faktin se për aq kohë sa ne do të qëndrojmë përpara ekranit, ne jemi në një burg, pra ne humbi empatinë sociale. Ju përmendët introvertët. Sigurisht po, sa e lehtë është të besojmë se personi që ndodhet nga ekrani tjetër është i vërtetë dhe nuk po gënjen. Mund të jetë edhe djalli që po hekuros një kostum mbrapa atij ekrani, nuk i dihet asnjëherë. Kështu që dua të përmend këtu dhe një ndër dhe rastet më të tmerrshme që ndodhi në Australi në vitin 2019, ku Emilia Mason, e cila nga një person që njohu në rrjetin e Instagramit, në fakt në momentin kur ajo e takoi përballë u përdhënua 3 herë dhe
mund të themi që nuk duhet i besojmë askujt. Do doja të vazhdoja me analfabetizmin. Vërtet media sociale siç e përmendët dhe ju, na sjellin më pranë me njëri tjetrin, por në fakt me ato shkurtimet që të gjithë i përdorim ka nxitur dhe analfabetizmin funksional, madje dal nga dal po humbim edhe gjuhën shqipe. Një shoqëri nuk mund të funksionojë vetëm me anë të medjave sociale, një shoqëri duhet të ketë impakt dhe kontakt fizik. Shiko sa bukur jemi ne këtu duke bërë debat me njëri tjetrin. Imagjinoni sikur gjithë fëmijëria jonë të kishte kaluar vetëm me telefona siç ndodh tashmë. Neve krijojmë një lloj empatie për atë shoqërinë e bukur, për atë fëmijërinë e bukur që kemi krijuar. Faleminderit. Atëherë parimisht do të falenderoja Bleonin për argumentat që përcolli, por sërish më duhet ta kundërshtoj në disa fragmente kyçe, duke nisur për fillimisht për disa kritere që personalisht më duken si devijnë nga tema, për shembull përdorimi i gjuhës shqipe, çlidhje ka konkretisht me të qenin social, ose nga ana tjetër ju përmendë shembullin e analfabetizmit, të cilit ju referuat në rezolutën tuaj, por edhe një herë çlidhje ka analfabetizmi me qenit social, duke qenë se të qenurit social është diçka që jo vetëm ne njerëzit të sotërojmë, por edhe kafshët që nuk mund të konsiderojmë si le të themi gjallësa që kanë një gjuhë të përbashkët konkrete të komunikimit. Nga ana tjetër ju referuat disa pasojave ksenocentrike apo gjithashtu disa pasojave të cilat shoqëria e ditët e sotme vuan, të tilla si depresioni, ankthi, stresi e të tjerë. Po më fal, a nuk janë të probleme të shëndetit mendor të cilat kanë ekzistuar edhe para krijimit të mediave sociale, dhe kjo nuk do të thotë se ne jemi më pak social vetëm për faktin se sotërojmë këto le të themi pasoja të cilat lidhen me zhvillimet tona psikologjike dhe mendore apo edhe intelektuale nga ana tjetër. Përmendni gjithashtu fenomenin e bullizmit në shkolla, i cili në fakt më lejoni t'ju përmend se kryhet kudo dhe nuk flitet shumë për të, por nga ana tjetër janë pikërisht media sociale të cilat mund të bëjnë të mundur atë të ashtu quajturin sensibilizim për të anashkëluar edhe këto fenomene negative të cilat ekzistojnë. Për të vejuar më tej edhe me argumenta të tjera që promovojnë më shumë atë idenë se media sociale me të vërtetë e mbajnë aftësinë tonë për të qenë social, është fakti që le të themi të qenurit online është trendi i momentit. Aftësia apo gjithçka që funksionon online aktualisht edhe për nga ne të rinjt është në trend, është aktualiteti, janë zhvillimet me të cilat pikërisht bota po zhvillohet apo ecën në ditët e sotme dhe që nuk mund ta mohojmë këtë fakt, dhe duke qenë se janë trendi i momentit, do thotë që edhe ne për koherencë të zhvillimeve teknologjike që po ndodhin në ditët e sotme duhet i ndjekim në një mënyrë për të updateuar dhe përditësuar me të gjitha këto zhvillime të mëtejshme. Për nga ana tjetër, për këtë temë nuk kemi nevojë konkretisht të përmendim ndoshta ndonjë statistikë, për shembull i kryesor jemi ne ata që përdorim media sociale, siç ju referuat edhe ju këtyre debatuesve, kështu që mund të përdorim më tej. Faleminderit. Atëherë faleminderit për argumentin tuaj. Unë të doja të vazhdoja me atë çfarë ju thatë për sa i përket bullizmit. Sigurisht që bullizmi ka ekzistuar, por në fakt jo në këto norma që është sot, dhe veçanërisht cyberbullying, çfarë ne e quajmë dhe bullizmi kibernetik. Madje do të thosha që në media sociale është pothuajse e vështirë që të gjurmosh, sepse është dhe efekti i turmës. Pra ne duke parë që një person populizohet, ka edhe një pjesë e madhe e njerëzve që e shohin si një shaka dhe vazhdojnë vazhdimisht, duke krijuar edhe probleme tek personat e të gjendja e tij emocionale. Madje me anë të mediave sociale në fakt janë arritur edhe sëmundjet e shëndetit mendor, ku kemi depresionin, kemi ankthi social, të cilat në fakt i kanë distancuar njerëzit dhe madje i mbyllin komplet në vetvete, duke u mbyllur në ato dyert e shtëpisë, madje pa dashur që të dalin më. Por duhet të kuptojmë që s'mund të kufizohemi vetëm në ato media sociale, kur jashtë na pret natyra na presin njerëzit tanë. Ajo çfarë ju përmendet edhe për sa i përket lidhjes me të afërmi, është sigurisht që ne mund të lidhemi me të afërmi, po a mundet që ta zvendësoj atë mall që ke edhe kur e takon personin përballë, për atë kontakt fizik që ke me atë. Gjithashtu, do doja të vazhdoja edhe me problemin e trendeve të fundit që sjell mediat sociale. Shumë trende të cilat pjesa më e madhe e të rive janë gati që menjëherë ti ndjekin, kanë sjellë shumë probleme. Këtu do të përmend edhe disa trende që dolën në vitin 2019 në TikTok, siç ishin trendet e të bërit sikur ata vareshin dhe për të gënjur të tjerë, por në fakt ajo kushtoi jetën e 3 fëmijëve në Itali, të cilët në fakt humbën jetën, po edhe një pjesë të madhe amerikanëve, madje duke çuar deri në një suspans të TikTokut.
Do doja gjithashtu të vazhdoja dhe për sa i përket për të ndalur tek ajo çfarë thatë ju, ç'rëndësi si ka analfabetizmi, po sigurisht që ka rëndësi sepse gjua është çelësi i komunikimit dhe një komunikim ka nevojë për gjuhën të jetë sa më e bukur dhe e folur akoma dhe shumë dhe veçanërisht gjua jonë që është gjua më e vjetër në Europë, pra 6000 vjeçare, por edhe në shkolla. Si do ja dilni ju në shkolla nëse ekziston ky analfabetizëm? Faleminderit. E falenderoj edhe një herë Bleonat për argumentat që përcolli, por parimisht do thoya që ne nuk po themi të mos dalim jashtë, por po themi që pikërisht media sociale prej nafsin ton për qenë social për më qerë. Nga ana tjetër përmendet efektin e turmës, po më lejoni t'ju pyes edhe një herë se efekti i turmës ka ekzistuar gjithashtu edhe para mediave sociale. Mund të referohemi konkretisht shembullit në letërsi, ajo turma e famshme e Katedralës Parisit, e cila shpeshherë vendoste dhe paraqikonte mbi Quasimodo e shkret le themi, apo edhe këto individ të tjerë që në Katedralin e Parisit apo siç thot i malli Victor Hugo nën Parisin, ishin të përballur me plot fenomene negative për pikërisht ekzistencën e koherencës së efektit të turmës, i cili nuk vjen për herë të parë me media sociale. Ne gjithashtu nuk po themi se media sociale duhet të jenë i vetmi vend për komunikim dhe socializim, por që ato e mprehin këtë aftësi tonën dhe pse jo ta përdorim dhe ta shfrytëzojmë, duke qenë se edhe një herë të fundit janë një trend aktual i momentit dhe pse jo, duke qenë se na rekordohet, na afirmohet si mundësi ta përdorim për më qerë. Nga ana tjetër ju përmendët Aristotelin në filozofinë e tij, i cili e konsideron individin si një kafshë sociale, po a keni pyetur veten si do të ishte vallë Aristoteli nëse do kishte pasur Facebook apo Instagram apo një platformë tjetër sociale, a nuk do kishte qenë mbase më social, a mos vallë filozofia e tij do të kishte qenë më koherente për më shumë njerëz, duke influencuar edhe të rinjt apo edhe individ të tjerë të shoqërisë për të qenë gjithashtu më social edhe për të zhvilluar me trendin e momentit? Kam përshtypjen se po. Nga ana tjetër janë pikërisht media sociale përmes zhvillimit dhe mprejsë aftësisë tonë për qenë social, që sjellin gjithashtu edhe një zhvillim interkulturor të tillë si globalizmi, ku të rinjt kanë një influencë të pakrahasueshme në këtë aspekt. Nga ana tjetër është pikërisht shoqërizimi, i cili sipas analizave sociologjike të tillë si Gëzim Tusha, një sociolog shqiptar, i cili në vitin 2020 në një intervistë për Shtypin rakordoi dhe tha se janë pikërisht ato të rinj të cilët përmes mediave sociale kanë mundësinë për të dalë jashtë atij kuadri që nëse sociologjia i konsideron shpeshherë individët si ekstrovert apo introvert në një ndarje të ndryshme, janë pikërisht ata ekstrovert të cilët kanë tashmë potencialin për të socializuar dhe janë në gjendje për ta bërë këtë me dëshirën dhe vullnetin e plotë që me këto media sociale mund të jenë akoma më social. Nga ana tjetër edhe introvertët që faleminderit. Atëherë faleminderit për argumentin tuaj. Unë do doja ndalesh tek ajo çfarë ju përmendet Katedrala e Parisit, po sigurisht po jam shumë e bindur që nëse Quasimodo do kishte media sociale, jam shumë e bindur që do dilte fare nga katedrala me gjithë këto orë vazhdimisht që ne shpenzojmë, plus 4 orë madje që tek adoleshentët. Dhe për sa i përket Aristotelit, sigurisht që ndoshta do ishte ndryshe, por unë do thosha që me aq studime dhe me aq mendime se ka patur Aristoteli, do ketë patur fare kohë, do kishte kohë që ta hapte për një moment media sociale. Do doja t'ju ngrija një pyetje. Pse krijuesit më të mëdhenj të mediave sociale, qoftë edhe të teknologjisë, në fakt nuk i lën fëmijët e tyre që t'i përdorin këto media sociale deri në një moshë të caktuar. Kjo sepse ata e dinë shumë mirë rreziqet që mund të vinë për tyre dhe duan që t'i parandalojnë ato. Një rrezik shumë i madh është keq informimi, i cili tashmë po rritet në norma akoma më të mëdha, po është edhe shumë e vështirë për të gjurmuar sepse pjesa më e madhe e besojnë ndërkohë që nuk i shohin fare burimet, por ekzistojnë dhe sulme kibernetike të cilat sjellin probleme edhe në sigurinë apo dhe në pavarësinë, madje edhe duke manipuluar profilet e shumë njerëzve, siç ishte edhe Telegrami, i cili ishte edhe një ndër rastet më të tmerrshme që kemi dëgjuar, ku ishte dhe shpërfytyrimi i shumë femrave. Gjithashtu, do doja të përmendja, sepse ju përmendët psikologun, do doja të përmendja një ndër psikologët më të njohura në qytetin e Durrësit, e cila është Ajola Percaku, e cila thotë që nga media sociale për shkak të konflikteve të vazhdueshme që ata kanë, mund të ndodhë që të kemi përplasje fizike dhe madje tashmë i arritur me 35%, në fatkeqësisht vim nga një shkollë e cila për shkak të bullizmit që ndodhi humbi jetën një fëmijë. Gjithashtu do doja të vazhdoja me pjesën e trendit. Trendi nuk duhet të jetë termi që na udhëheq neve, por duhet të jetë një mënyrë që ne e shohim, por duhet ta gjykojmë përpara se ta ndjekim atë. Dhe do doja të ngrija edhe një pyetje gjithashtu. Sa herë jemi keq kuptuar me atë shokun online, sepse nuk na ka kuptuar ndoshta timbrin e zërit, nuk ka kuptuar se çfarë ne duam të tregoj, sepse mungon pjesa e ndjenjave apo asaj empatisë që ne duam të përcjellim. Faleminderit.
Atëherë vazhdoj edhe një herë për të përmendur disa terma të cilat ju I përmendën në rezolutën tuaj si keq informimi dhe sulmet kibernetike. Ju ritheksoj edhe një herë se këto në fakt janë dalë nga tema, duke qenë se ne po referohemi pikërisht të faktit se media sociale mprejnë aftësinë tonë për qenë social dhe se keq informimi në fakt është një fenomen gjithashtu që ka ekzistuar edhe para mediave sociale, të tilla si sulme kibernetike e të tjerë. Dhe sepse realisht ka rreziqe që po nëse nuk ekzistonin ndryshe pa media sociale, nuk do ta mprejnin më tej aftësinë tonë për qenë në një farë mënyrë më social dhe më të socializueshëm në shoqërinë tonë. Dhe nga ana tjetër përmendet gjithashtu një sociologe nga zona ku ju banoni, me një statistikë cilën nuk gurrua të ma përmendin burimin që do doja t'ju kërkoja për ecuri dhe koherencë e debatit për qenë edhe më I sigurt dhe më I bindur në këtë aspekt. Nga ana tjetër doja të përmendja gjithashtu faktin që ju përmendni se shpeshherë njerëzit janë përballur me fenomene të tilla si bullizmi apo ato njerëz të cilën në farë mënyrë janë inkriminuar, janë diskriminuar, gjithashtu janë ndoshta përdhunuar apo fenomene të tjera negative që kanë ekzistuar përmes asaj fasadës në rrjetet sociale, por milioni t'ju them edhe një herë se besimi në fakt nuk është diçka që ekziston edhe pa media sociale. Shpeshherë njerëzit nga mungesa e besimit mund të korruptojnë edhe live pa pasur nevojën detyrimisht të korruptojnë nga media sociale. Nga ana tjetër, kemi shumë fenomene të tilla si për ta vazhduar edhe më tej ato që lash përgjysmë për introvertët që nëse ata nuk e kishin aftësinë për të socializuar për shembull live përmes mediave sociale, gjejnë atë komoditetin dhe rehabilitetin, ndoshta mundësinë për të shprehur dhe për të socializuar akoma më gjerë. Kemi shumë raste të tilla nga historia si luftëra, pandemitë e vitit 2020, karantina, izolimit të tjerë që na kufizuan mundësitë për qenë social. A nuk kishin pikërisht media sociale që na erdhën në ndihmë, jo vetëm përmes mësimit online, por edhe përmes shumë mundësive të tjera që na sollën për të socializuar. Nga ana tjetër, Kafka nga letërsia, a nuk mendoni se do kishte qenë më aktiv dhe më social nëse nuk do ishin imponuar mungesa e mediave sociale në kohën kur jetonte dhe gjithashtu nëse dikur mbylleshin vetëm në rrjetin ton social, për shembull atë shpellën e famshme epikuriane, sot ne kemi mundësinë që përmes komunikimit dhe mediave sociale të shmangim këtë faktor. Faleminderit. Faleminderit për argumentin tuaj dhe duke qenë se tashmë kemi ardhur në fund të këtij debati, unë do doja të ndalesha tek ajo çfarë ju thatë në fillim. Fillimisht unë do doja të thosha që në fakt media sociale për të mëshuar të sërish faktit dhe qëndrimin që mbrojnë media sociale në fakt nuk I mprehen këto aftësi sociale, por në fakt sollën një brezë asociale. Për sa I përket introvertet, a nuk do të ishte më mirë që ata të dilnin që ata të kishin mundësi kontakti fizik, sepse në fundin ne nuk mund të zhvillohemi vetëm duke qëndruar aty dhe duke menduar gjatë gjithë jetës sonë që çdo gjë do zgjidhet vetëm me media sociale. Jo, nesër mund vesh në punë, nesër do përballesh me njerëz kudo dhe patjetër që duhet të krijosh një lloj vetbesimi. Dhe fatkeqësisht media sociale në fakt nuk e tregojnë atë, por u krijojnë iluzioni se çdo gjë do zgjidhet pikërisht me anë të mediave sociale, siç është dhe rasti I Margalemit, I cili vërtet vazhdonte në atë botën e ëndrave të tij, por në fakt harroi dhe realitetin dhe e njëjta gjë ndodh pikërisht dhe me media sociale. Fakti që një pjesë e gjërave ndikohen pikërisht nga keq informimi, në fakt ka sjell edhe përhapjen e propagandës. Ju tha që keq informimi ka ekzistuar sigurisht, por kryesisht ka qenë për shkak sepse nuk kemi patur këtë lloj teknologjie dhe këtë lloj zhvillimi që kemi sot. Dhe përjedhoj, sigurisht do të kishte edhe mungesa informacioni, po sot që informacioni është në fakt përfitojnë edhe raste kur çdo që ka mendime dashakeqëse që në fakt ti sjelli ato në favor të tyre. Ndaj dhe unë do doja për të bërë një lloj paralelizimi me sofizmin. Pra është një sofizëm kur ne mendojmë që ne jemi të lirë, jo, në fakt na krijojnë probleme të pafundme, por duke krijuar edhe një botë e cila vazhdimisht do vazhdoj që të kërkojë më mirë, por në fakt pa e kuptuar që jo çdo gjë ndodhet në media sociale sepse nuk është zgjidhja më e mirë. Dhe për t'i dhënë dhe për t'i sjell edhe në fund të këtij debati, sërish do doja të tregoja që deri në fund qëndroj me mendimin se media sociale nuk e mprejnë aftësinë tonë për të qenë social, por gjithmonë duhet të kërkojmë që të jemi përtej atyre mureve, të kërkojmë diçka më shumë sepse të arritjet do jenë akoma dhe të mëdha. Faleminderit. Sa mirë që kemi nisur ditën me kaq energji dhe pozitivitet me këto dy skuadra, ndryshe nga herët e tjera, kështu që faleminderit për atë çfarë na ofruat. Ky është momenti që juria të mblidhet, bëj vlerësimin dhe të zbulojmë se cili do të jetë gjysmë finalisti I parë I këtij edicioni të ri debate. Sido që të shkojë rezultati, uroj që të jeni kënaqur dhe të keni kaluar mirë dhe t'ju shërbej kjo eksperiencë. Sikurse ju ka shërbyer dhe të tjerëve në vitet e kaluara, edhe këtë vit unë uroj që çdo gjë të mirëpritet përsa I përket edhe rezultatet që do të marrim tani.
Kështu që pa humbur kohë do t'i jap fjalën jurist, nuk e di kush do ta nisi i pari. Shumë faleminderit. Për parantezë unë zgjatem, po duke qenë se jeni të gjithë debatues të debatit, besoj është vesi për bashkët që do ndajmë ndërbreza. Jam të mërësisht shumë e impresionuar nga të dyja debatet, po sidomos nga debatet në nivel grupi, sepse ty pata dhe mundësin të shoh se cilin prej jush në argumentime sipër. Do më lejoni jam të kem sërisht këtë vesin kritik, pra sensin që sa më lartë jetë performanca, aq më e zellshme është dhënia e këshillave përmirësuese. Gjëja që më pëlqeu më shumë, sidomos tek debati i parë, por që reflektohet edhe tek debati i liderëve, është jeni nxënës shumë të mirë. Lexues shumë të mirë. Uroj të jetë diçka që ta ruani dhe po të keni nevojë për më shumë, le të them, thellime te kurikulës që më rikujtua rishtazi gjatë çdo argumenti tuaj, jeni të lirshëm ta kërkoni në çdo moment. Megjithatë, gjëja që do kisha pak si me më shumë merak do t'ishte që të mos keni tendencën e të bëri debatën në këtë moment si ekspert. Pra kjo është një kampionat argumentimi të rinj. Përpiquni që shembulli apo dëshmia që sillni të jetë gjithmonë reflektuese e realitetit tuaj. Dhe kjo është diçka që sidomos tek debati i liderëve do duhet ishte shumë e pranishme. Të bëjë një eksperiment të vogël social, sa nga pjesëmarrësit janë maturant? Kjo shpjegon të mërësisht shumë se temën e parë në argumenti është shumë të qartë në zinxhirët e prodhimit. Tema që diskutojnë ekonominë qarkulluese, si këshill në çdo vijim që do e keni gjatë këtij kampionati për cilin do prej skuadrave, është shumë e rëndësishme që kur të argumentoni dhe të kundërargumentoni, të ndërtohen në të njëjtën hallk të zinxhirit të prodhimit. Pra një argument jep sjelljen konsumatore, do duhet që kundërargumenti të takojë sërish sjelljes konsumatore. E njëjta gjë mbi çfarë efekti ka në sensin e prodhuesit, mbi çfarë efekti ka në sensin e furnizuesit, dhe të gjithë pjesëmarrësit e tjerë në prodhim, sepse në fund të ditës ekonomia qarkulluese ngre pikë pyetjen, a duhet jemi thjesht pjesëmarrës ekonomik, a jemi thjesht faktor ekonomik ku ndërveprojmë me njëri tjetrin, apo si krijesa sociale që diskutohet në debatin e dytë, ndërvepruese dhe shfrytëzuese të burimeve që nuk na përkasin nga e drejta natyrore, por thjesht për shkak të mbivendosjes ndaj gjallësave të tjera i kemi marrë në zotrim, po e quajmë në thonjza. Kështu që ju përgëzoj, por mendoj që gjithsesi është shumë e nevojshme që të gjitha gjërat i sillni me shembuj shumë më të prekshëm nga ana juaj, sepse nuk kërkojmë të silleni si ekspert përpara nesh. Pra prania e paketave kërkimore është thjesht si stimul që të jeni më të orientuar mbi çfarë mund të kërkoni në raport me realitetin tuaj dhe të jeni më kritik pikërisht mbi këtë të fundit, mbi realitetin tuaj. Sado që unë besoj që jeni lloj brezit që diskutoni për politika makro shumë më herët se sa brezi im, kështu që prap shumë përgëzime për nivelin tuaj të përgatitjes. Gjëja që unë jam më e kënaqur është niveli kundër replikës, jeni të vëmendshëm si debatues, ndër më të vëmendshme që unë mund të ketë qelluar. Të gjykoj këto 5 vitet e fundit kam përshtypjen jam bërë që s'jam pjesëmarrëse, po jam panel gjykues. Dhe gjithashtu shumë e kënaqur me nivelin tuaj të humorit. Ishte një debat që morëm shumë energji pozitive, megjithatë një lloj prap kritike nga ana e tonit. Këto ndoshta e kam pak më shumë për shkollën Sami Frashëri, disi më të qetë. Pra e mirëkuptoj sensin e vendosjes së dominancës, por mua të paktën në debatin e parë mu duk pak i panevojshëm kur nuk është në sinergji mes të dyja ekipeve. Pra niveli i vrullit me dominancë në këtë rast mu duk disi i evitueshëm, duke marrë parasysh që po bënim një debat shumë më të qetë, kështu që një këshill ndoshta për në vijim do të ishte që ti përshtateni pak energjisë së kundërshtarit në llojin e tonalitetit që jep një argumentit. Te kësaj shumë përgëzime të dyja shkollave, nuk po zgjatem më tej. Përshëndetje të gjithëve. Më bëhet shumë qejfi që juve ishit komplet në kontrast me kohën sot, edhe pse nuk na ndihmoi. Ne kishim porosit me diell, por na tradhtoi rrugës, kur i thon. Po gjithsesi jemi shumë të kënaqur, domethënë kemi nis ditën me vërtet me shumë energji të mirë. Të dyja skuadrat ishin shumë, jo vetëm të përgatitura, por më pëlqeu edhe fakti i bashkëpunimit. Domethënë ne kemi theksuar gjatë gjithë kampionatit këtë gjë, sepse normalisht kur jemi në nivel lideri, përveç liderit që gjithsesi evidentohet, bashkëpunimi në skuadër për ne është shumë i rëndësishëm. Për sa i përket pjesës së argumentimeve, Angela e zauroi të gjithën, nuk kemi çfarë të themi. Më pëlqen fakti që jeni direkt, domethënë i përgjigjeni direkt kundër argumentimeve.
Sigurisht që kur bëhet një përmbledhje, ajo që ne theksojmë gjithmonë është që të bëni një përmbledhje në kuptimin mos të bëni pyetje, okay, pyetjet retorike dhe lejohet, por kur jemi në fund të një debati është mirë që të bëhen përmbledhje të gjitha argumentave që keni bërë gjatë gjithë debatit. Mendoj se tema e parë ishte pak më zauruese, ndoshta ishte edhe lloji i temës, sepse në momentin kur bëni një shembull konkret, është mirë që edhe shembujt të jenë koherent, në kuptimin mos të bini në përsëritje në radhë të parë, sepse në disa momente në temën e dytë liderat ran pak në përsëritje, mos të theksojmë domethënë vetëm një shembull. Dhe gjithashtu shembujt duhet të jenë, e kuptoj që sigurisht tema e dytë ishte shumë afër jush, sepse flasim për mediat sociale që të gjithë sigurisht i përdorim. Por mirë është, domethënë që të kishit më tepër, jo argumenta, por më tepër shembuj që të ishin afër jush, si të rinj që jeni, sepse o ka ndikim tek ju të rinjt, domethënë rrjetet sociale, mediat sociale nuk kanë ku të kenë më. Ne jemi brez pak më i vjetër, kështu që gjithsesi në përgjithësi ju përgëzoj, më pëlqen dhe fakti i humorit që nuk e kemi parë në çdo debat dhe kjo domethënë duhet të vazhdoni ta përdorni, sepse ishte humor i holl dhe na keni kënaqur, nuk kam çfarë t'ju them. Suksese të dyja skuadrave, fitoni mirë. Mirë, është mirë kur jemi gocat në panel se nuk i bie me fol shumë, po është keq nga ana tjetër se i bie të japësh vlerësimin dhe rezultatin. Kështu që unë s'po ndalem, përgëzime për realizimin e debatit. Në fazën tjetër kalon shkolla Sami Frashi. Shumë suksese. Mirë, faleminderit shkolla e Durrësit Sami Frashi për çdo pjesëmarrje dhe performancë që kanë dhënë për gjatë gjithë kampionatit kombëtar të debatit, duke u renditur edhe të dytët. Për sa i përket edicioneve të kaluara, e vlerësoj shumë pjesëmarrjen edhe përgatitjen tuaj, duke na dhënë më të mirën që mund të jepni në këtë format. Kështu që shumë faleminderit dhe respekte. Faleminderit Sami Frashi, do të kalojmë në fazën tjetër, do të shihemi nesër.